Detajet të reja janë zbuluar për ngjarjen e rëndë që u bë publike dje në Durrës, ku tre fëmijë janë të përfshirë në vrasjen e babait të tyre. Hysen Meta, 24 vjeçar, djali i viktimës së Pëllumb Meta, ka dëshmuar para policisë se ka qenë ai personi që e ka shkrepur armën. Ai thotë se gjithçka ka qenë planifikuar dhe se kishin vendosur ta vrisnin baban kur të tre do të ishin në shtëpi. Në mëngjes bëm planin për ta vrarë, pas dite babai ishte shtrirë në divan dhe po pushonte. I thash qohu dhe kur u qua në këmbun e qëllova 4 herë me pistolet, në dhome mua ishte edhe motra. Pas i e vram, e zhveshëm dhe mbështollëm me plasmas, e transportuam te kasolja dhe aty e varosën, thot kështu dëshmia e Hysen Metës. Inspektorati Policori i Kosovës ka njoftuar se